Kjo do një studim. E di pse kjo shikohet, po e them në opshe, në përgjithësi. Mendohet një masë të rinie që po zbraz vendin dhe fillohet lidhet çdo gjë me politikën dhe si përfundim nuk bëhet një analizë, po them un, qoftë edhe e një lloj ndarje të këtyre që ikin. Çfarë kategorish janë këta që ikin? Sa ikin për këtë arsye, sa ikin për atë arsye, se fjalë vjen, njerëzit që ikin me gomonën në Angli, që i dim të gjithë. Okay, janë, janë një strat e përcaktuar që shkon nga veriu, kryesisht shkon për të, ka parasysh për të shkuar në shtëpitë e barit, për të marrë dietë një pjesë, jo i gjithë, dhe aty ka shumë që punojnë. Fjalë vjen, unë di që vite përpara kishte rreth 100.000 shqiptar në Londër, duket vetëm. Domethënë, ka shumë që punojnë ndershmërisht, po kjo pjesë dihet. Tani, nëse do të studiosh me vende, do të studiosh me arsye, shikon që ka një seri problemesh. Ka njëherë problemin ekonomik që është thënë. Domethënë, çdo njeri, sidomos të rinë sot, ta themi, ti ke dim vet, unë kam djalë vet, çdo njeri do të bëjë një jetë më të mirë dhe kur shikon në media që jeta mund të bëhet edhe super nga brezi i tyre, pa dyshim që kanë një joshje, dhe te ka lënë edhe, po them, dëshirat normale që ne, unë e ti si kemi ndërruar në atë kohë, që nuk e kuptojnë dot që do kohë që të arish me punë, që të bësh një jetë si që do të bësh ti, dhe nëzitojnë një pjesë, kjo është dhe psikologjike. Mm-hmm. Dy, unë përfitore vetën tim, unë e shikoja, unë e kam thënë tim birë, unë e shikoja ëndër që të vinte një kohë që unë mund të ikja i lirë. Dhe kam thënë një herë, vite përpara, shkomor në Kinë, një djemë të ca shokëve të mi që kanë shkuar në Kinë, kanë dhënë nga 5 vjetë, kanë mbledhur disa para dhe anglisht kanë dhënë, janë kthyer, kanë bërë një investim të vogël, pra është një aventurë e hapur në një drejtim për çdo të ri.